Koronavirusi. Haj medet, shokë e vllazni, me kajt për këtë popull bitevi, se një smuje na u ka lajmëru emrin koronavirus ja kishin nu. Po dojnë gjinja mu tranue prej koronavirusit shpirti u t'i lshue. Po prej Zotit hiç s'janë frigue. Çka janë tu bo këto njerëz të shkret? Janë tu lujt veç për biznis t'vet. Për biznis e kanë qitë këtë mahi, koronavirusi na ka mrri. Edhe njerëzit tu frigue shkojnë duqanat i kanë bllokue tu ble harç te shpia tu çue. Këto duqanxhi çka po veprojnë pe shohin popllin se si po vlojnë, menjëherë çmimet po i shtrejtojnë. A nuk osht me kajt shokë e vllazni, sa njerëz t'varfër në Kosovë ki, s'kan me hongër, s'kan me pi, po qysh pe rrit mor çmimin ti, pse t'ka ardh sot dita me fitue, po don fukaran shpirtin n'fyt me ja prue. Ai shkreti qan me lot në sy, ai s'ka bukë për me ju dhon fëmijëve në shpi, e me pas pas bukë ai me ju çu fëmijëve në shpi për virus tybe s'kish ni. Se virusi e di ka e damton, ata në Zot që s'beson. Ata që janë pabesushëm, virusi ka m'i kap për fyti, edhe ata për toke i qiti. Sepse ai në Zot që beson, e di si virusi kudo që t'hish t'gjan. Prandaj, mos u bani popllin me mashtrue, maskat e juve n'kokë m'i vnue, me rrejt popllin me matretue, hygjim te mjekt janë tu shku nëpër barnatore maska tu pagu, pse e keni përfitim, se kështu biznisi jav ka lidh. Jav ka lidh, jav ka marue, popllin doni me tranue. Moni mor shokë e vllazni, n'qoftë si doni popllit me i nimue, mos i shtrejtoni rraket, po çoni atij fukaras bukë për ata fëmijë në shpi që i ka, e ndashti sevap me fitue edhe virusi mu largue. Po jo, ju po kqyrni me fitu, popllin doni me tranu, te rrejt edhe te mashtru se virusi nav ka afru, i hypni mallet 100%, fukaraja mbet i shkreti si jetim. Ai s'ka bukë barkin me ngi, s'ka pare barna me ble ai. Ata virusi me kap e shkatërron, po ai është besimtar, në Zot beson. Edhe pse s'ka bukë i shkreti mu ngi, virusi nuk i bje atij. Se ai lutje te Zoti natë e ditë i ban, o Zot pshtoma familjen gjithmonë tu thon. E ju të shkret, s'kini paret ku m'i çue, edhe atë mall pa njerëz e keni fitue, popllin e shkrat, shkret e mashtrue, kështu kurr hajrin s'keni m'ia pa se jeni tu hi në gjynah mor vlla. Menzi pritni diçka mu afrue. Si në Bajram, festat kur na vijnë, në vend si popllit m'i ndihmue, menjëherë çmimet 100% kanë me shkue. Çdo festë na që e ke maru, çmimet kurr nuk janë lëshu, po veç kanë hyp e janë shtrëngue, fukaran janë te munue. Tash edhe ky virus që u lajmërue, shumë besa i gëzue. Ju ka bo zemra sa një mal, thot tash fitimi o të ndalë. Tash fitimi po m'del mue, menjëherë çmimet i kanë ndrrue. Pse mër vllazën kështu veproni, pse në Zot ju s'besoni, se Zoti neve na ka kallzue, fukaras do të m'i nimue, e jo çmimet me ja ndrrue. Ti ndash sevape me fitue, çoj vlla fukaras miell e bukë te shpia, mos t'i kajnë për bukë fëmija. Atëherë nashti Zoti t'ndihmon kur virusin nuk ta lëshon. Po ju qysh jeni tu veprue, 100% mallet përpjetë i kini çue, pritni se virusi në fyt ka m'ju mshue, ka m'ja zon kafshatën n'fyt, s'ki me mujt as me bërtit. E fukaraja s'ka me ni. Se boll Zoti e ka sprovue, ma shumë ata s'mund me durue. Edhe kështu fukaraja ka me fitue, pasanikt ket virusi ka m'i zapue, se me njersën e fukaras janë tu pasunue. Prandaj nga zemra ja tham këtë poezi, Ju po thoni natë e ditë në televizor edhe në radi, dojmi popullit me i ndihmue, po çfarë ndihme more vlla popullit je t'i çue, kur 100% mallin je t'ia shtrëngue. 100% je t'ia hyp, ai fukara e shkret veç mi nxerr syt ose vetën do të me myt. U kon malli në lirim, s'ka pas i shkreti me pague, e qysh tash e o ma shumë kur ja ke shtrëngue, e ke hyp 100%, ai shkreti nalet tu menue, thot o Zot, ma mirë merrma shpirtin mue. Prandaj nga zemra ja tham këtë poezi, kush ka zemër e mirësi, mallin ju lutna me lirue edhe fukaraja dohet me jetue. Ma shumë s'pe zgati këtë poezi, kjo është virusi korona që e kum ni. Ky nuk është smuje hajmedet, po e kanë qitë për biznisat e vet. Se gjithë bota biznis don me marue, me koronavirus krejt bota do me fitue.